Jemi rikthyer edhe një herë me këto pamje të drejtë për drejta nga Erol Benja për pjesën e dytë të derbit mes Tiranës dhe Dinamos. 2-0 kanë fituar Bardhë Blut në 45 minutat e para me golat të Diarniqit dhe Liridon Latifit. Një gol me kokë dhe një me 11 metrash për të thyer prapa vijën e Dinamos që pati raste, por gjeti një Leon Kozi në një ditë mjaft mirë, por edhe pasimet finale për të quar për para portës si Luis Kaçorin, ashtu edhe Zabërgja nuk kanë qenë më të mirat e mundshme. Shojmë se çfarë do ndryshojë në këto 45 minuta të dyta të dyja skuadra që zbresin pa zëvendësime për këtë pjesë të dytë. Enea Jorgji bëhet gati për t'i dhënë në startin, do të luaj Tirana topin e parë me Diarniqin me misionin për të ruajtur këtë rezultat. Fillon tani pjesa e dytë. E gjithë vëmendja do të jetë se si do të reagojë Dinamo apo Tirana do të vazhdojë të luajë ashtu si në pjesën e parë, ku pavarësisht një nisje jo të mirë, kur dukej sikur Dinamo City ishte ajo që po udhiqte ndeshjen në të daljen e rrezikshme. Në të parën madje Tirana arriti të gjente golin. Ju rifreskoj njërë memorien me formacionet. Tirana që luan me Kozin, Agjiu, Lula i Mici, Përgjoni, Lushka Deliu, Jonuzia, Bazaj Niqi dhe Liridon Latifi. Ndërko që saj përket skuadrës e Dinamos, Sali, Marku Berace, Hoxha Loran, Qefalia Smaci, Zabërgja, Denison Vila dhe Luis Kaçori. Përgjoni. Bruno Lulaj ka psuar gol në 9 ndeshjet e fundit Tirana, sot ka një prov edhe në këtë aspekt, do të ishte shumë e rëndësishme nëse nuk psonte gol për të përmirësuar disi statistikat në prapavi, sepse mbrojtja nuk ka qenë me statistika shumë të mira. Liridon Latifi e ka topin në të majtë për ballë Markut, një duel shumë interesant, futet nga qendra, provon goditje në letë, Sali thjesht e pret topin, i cili shkon jashtë. Fokusohet Luis Kaçori. Golashënuesi më i miri Dinamos. Me 7 gola në këtë sezon. Vila. Loran, pasimi përpara. Lulaj. Rikuperon topin. Ka faull ndaj Loran. Edhe njërë tjetër, ky është momenti në rrjurje se Lushkjas ndaj Loran. Hoxha. Berace. Denison, shumë i lëvizshëm. Në të gjitha pjesët e mes fushës në aspektin sulmues, po provon që të gjeja i hapsiren. Disa goditje i ka gjetur, por nuk kanë qenë fatale për Leon Kozin. Rivën e asore i takon Tiranës, nuk u kontrolua topi nga Marku, e merë me duar për Gjoni. Deliu. Rikuperon tani, Qefalia, mjaft mirë, pasimin qëndër, Denison, Lorenzo Vila është më ispostuar, mund provoja i goditjen, por Deliu rikuperon, vetëm për një qaste, ka sërish Vila, që ka marrë një goditje, e ka faull për Dinamon, në një pozicion, balor në qëndër, për të provuar portën e Leon Kozit që shkon me njerë për të vendosur murin. Ky është momenti. Provojnë tani tifozët për të karikuar skuadrën. Kampionati që udhiqet nga Egnatia pas javës 28, edhe pse me humbjen dhe me disa javë pa fituar, Rogozhinasit vazhdojnë të jenë në krye për shkak të një kampionati spektakolar që bën dy fazat e para me 51 pik, Vllaznia e dyta me 49, Partizani 46, Skënderbeu 40 pik. Një kandidaturë fort edhe ajo për Final Four. Shohim tani këtë goditje dënimi. Denison, Hoxha dhe Albion Marku janë tek topi. Shohim se kush do të provoj goditjen me vrullë dhe kapiteni. Kozi ka vendosur murin mbrojtës.
Gjorgji që hedh një vështrim brenda zonës, çojnë tani. Është Hoxha, provon goditjen, Kozi, ka arritur ta ndalë. Tokas ishte ajo goditje në anën e portierit, pa probleme për të. Edhe njëre djafta që u ndal nga gardiani Bardhë Bluve. Shojmë tani këtë goditje Lorenzo Viles drejt shtyllës dytë me kokë. Ka rivënie fundore. Edhe një momenti Beirace kërkoi kontaktin. Ndërkohë që ka mbetur ritëmtuar Bruno Lulaj, stafi mjekësor aty. Nuk ka asgjë serioze, është ngritur në këmbë sirish qendërmbrojtësi i Bardhë Bluve. Kanë kaluar 5 minuta nga kjo pjesë e dytë. Ky është Djar Nikçi, autori i golit parë të sfidës, i dyti për të me fanellën e Tiranës. U rikthye nga Huazimi që ishte tek Teuta, nuk po gjente hapësirë aty. Dhe sigurisht një lojtar të cilin Tirana nuk e kishte në organik. Këto tipare që ka ai sulmuesi i parë për shumë ndeshje pas largimit të Kainës, i ka luetur me një sulmues të fshehur Tirana me Kristare Abazajn. Kaçori e mbron topin mes tre lojtarve, por rikuperon Tirana. Abazaj ka gjetur kontaktin me Loran. Topin e kanë duar Rimal Haxhiu. Ndërkohë që pas përfundimit të ndeshjes do të jemi me intervistat me protagonistët, trajnerët dhe lojtarët e kësaj sfide në skaner. Marku kërkon topin e gjatë drejt Lorenzo Viles me kokë në qendër, goditja. Shkon jashtë shumë afër, sa rrezikshme ishte kjo tentativë Lorenzo Viles. Edhe një tjetër moment i unis pas shpinës së Rimal Haxhiut. Mori një trajektore topi që për pak sa nuk shkoi në rrjet. Fluturoi Kozi këtë herë, nuk mund të bënte asgjë. Për të parë ndoshta pozicioni i Viles, nëse topi do të shkonte në rrjet. Rikuperohet sërish nga Dinamo Qefalia. Kërkon të ndroj lojën për ta çuar tek Denison, që është postuar në krah tani për t'i lënë vendin Viles në qendër. Edhe një tjetër Denison brenda zonës, mund të provojë goditjen. E mban topin më shumë sa duhet. Regi Lushkia arrin të dalë nga një zonë sikletshme, por e fut sërish Abazaj Tiranën në siklet me topin e humbur. Loran rikuperon. Rimal Haxhiu, rivënia asore i takon në Dinamo, se ka prekur Abasa i fundit, edhe pse Haxhiu provoi ta mbronte atë top. Loran. Ndërin me kok Haxhiu. Rikuperon Denison. Marku provon goditjen me djathën, e blokon Mici. Loran provon ta ul dhe ul mirë për smaçin. Është Dinamo tani që ka marrë kontrollin e topit në kërkim të hapësirave për të gjetur golin e parë për të futur në ndeshje. Beirace ka shqetësimin e Nikçit. Kërkon ndihmën e shokëve të skuadrës, Djar Nikçi, për të bërë presingun sepse ishte disi i vetmuar. Del topi për Baton Zabërgjan, ka nevojë Dinamo për shkëndijat e tij. Krosimi që është devijuar. Kosi nuk e mban dot brenda vijave. Goditje nga këndi për Dinamon. Fokusohet Dritan Mehmeti. Shpreson shumë që skuadra e tij të gjejë golin për të futur në ndeshje. Ka shumë ndeshje që po luan mirë, por mungoi rezultatet. Vjen krosimi. Kaçori me kokë. Sërish jashtë. Edhe një herë tjetër tentativa e Luis Kaçorit. Shihni, bëri markim zonal Tirana duke i lënë lojtarët e lirë për të lexuar se ku do të shkonte topi, por nuk ja doli dot. Luis Kaçori goditi dhe
Përfundoi jashtë kuadratit. Topi gjatë i Kozit, Beiraçe e ndërhyn me kokë. Dimar Agjiu provon ta mbajë aty Tiranën, por ka rivën jashtore për Dinamon. Kaçori. Në qendër Qefalia përpjaset me Deliun, por loja vijon, lejon avantazhin Enea Jorgji. Marku sulmon të djathtë. Krosimi i tij ka gjetur sërish një devijim. Sërish këndore për Dinamon. Shem krosimin e Markut që vjen i fort drejt shtyllës dytë. Largohet rreziku nga Jonuzi tani. I ka të vështirë Tirana që të dalë. Dinamo po luan me shumë guxim tani. Edhe një herë topin qendër e largon në Regiluçkia. Smaçi me kokë e mban aty Dinamon. Marku e bllokon tani mjaft mirë Jonuzi. Provon Nikçi që rikuperon me faull. As pak të knaqur e Tirana. Ka ngritur nxemje disa lojtar. Ekipi i Bardhë dhe Blu, si Najdovski e Patrik. Vila. Me tre lojtarve. Do duhet pa tjetër të lirohet nga ajo zonë. Arrin të gjejë të lirë vetëm Smaçin. Tirana që është të spostuar e gjitha në gjysmë fushë. Luan me dy linja nga 4 dhe me Lushkjen, disi më të avancuar në mbështetjet e Djar Nikçit. Një 4-4-1-1, ekipi i Fagut në këtë pjesë të dytë. Loran, Vila, ka marrë një ndërhyrje nga Deliu dhe ka karton të verdhë. As pak i bindur, Deliu. Por është në shkuar me të verdhë. Qërëm dani Denison është tek topi, shtatë lartët në limitet e zonës. Vjen krosimi i forë dhe shtyllës dy të larkon Lulaj. Beiraçe, provon me njerë, këthet a i top. Por Loran ka shkaktuar faul. Ishte Luis Kaçori. Luis Kaçori a i që me rove shatën ka goditur Djar Nikçin që zgjati kokën për të shkaktuar faullin. As pak i bindur Lorenzo Vila, por Luis Kaçori është në shkuar me karton të verdh për lojtë rrezikshme. Me faull në sul. Edhe njerë ky ishte momenti do të arrivër topin loj Leon Kozi. Beiraçe në rrën me kokë, por e ka lirë i Don Latifi. Qefalia e këtë në braba topin, tek Sali. Provon Nikçi ta shqetësoj. E largon. Djar Nikçi që ka arritur të i realizoj Salit edhe në sezonin e kaluar. Kur mbante fanelën e Kastriotit, një ndeshje në minutat e fundit për një fitore dramatike të Bardhë Bluve. Rimal Agjiu. Edhe shtopin për para, mjaft mirë, i delë sërish edhe pas ndërryre së Loran. Agjiu, mjaft mirë me tre lojtarve, Abaza i kërkon gjej Lushkjen, ndërry Beiraçe. Provon të njësë kundër sulmi tani, edhe shkon edhe vetë për para. Beiraçe, e le topin për Denison. Në qendër është Lorenzo Vila, vjen Marku në anën tjetër.
Topi është disi fort, me gjitha të e kam britur Albion Marku, të shumë krosimin, ka shumë fanila brenda zonës, Beirace, Kozi e ndal, e Bruno Lunaj, ka arritur ta largoj, mjaft mirë, nërko që Rimar Agjiu është i shtrirë brenda zonës, Smaçi që lufton, nuk ka faul, Lushkja, e ka topin, Kristale Bazaj, vendos ta largoj tani, për t'i ardhur në ndihmë shokut skuadrës, por çfarë rasti pati, Joselin Beirace, edhe një momenti goditja e tij, Kozi këtu, që për pak sa nuk i mori një trajtore të çuditshme i top për të shkuar drejt rrjetës, por i vëmendshëm Bruno Lunaj nuk u mendua dy herë, largoi më një herë. Reagimi ishte i mirë i portierit, shumë afër Beirace për të bërë goditjen. Plani për tifozët bardhë dhe blu që provojnë të karikojnë skuadrën. Beirace me kokë, lufton Denison Erimal Agjiu, vendoset për para braziliani, kërgojë Luis Kaçori që mbron mirë topin. Lulaj kupton idenë e tij për Lorenzo Villën. Beirace rikuperon. Në anën tjetër është Marku që provon me topin e gjatë për Lorenzo Villën, është i mirë brenda zonës. Villa provon ta kthejë në qendër, Kaçori nuk ja del, Mici largon, por pozicioni Lorenzo Villës ishte i parregullt. Edhe një momenti i dukshëm pozicioni. Ashtu e se njëta panorama ashtu si në pjesën e parë, vetëm me një Dinamo më kërkuese, me një Tiranë që vetëm po mbrohet në këto minutat para të pjesës dytë. Dhe se kanë kaluar goxha tani, nuk janë pak, ka mbetur edhe 30 minuta lojë, deri në përfundim 15 janë konsumuar. Deliu largon në rivën jashtore për Dinamon. Loran e ka topin duar. Kërkohet Kaçori, është ai pika më fort për të mbrojtur topin, ndërkohë që i ka dhënë një goditje. Jo, ka një tërheqje, thot Jorgji, sepse me goditje do të rrezikonte shumë. Sa po e mori një karton. Shumë dhe njerë. Ka qenë një goditje. Për ndoshta e pashëllimt. Kërkoj që të kryon të një volum për të mbrojtur topin. Për duhet bëj kujdes Kaçori, sepse është i gjatë. Ndoshta ndo njerë. Kur ka lojtar shtatë shkurtër pas shpinet, rrezikon shumë. Do duhet bëj kujdes tani dhe me të verdhin. Lushkja, fton mjaft mirë Jonuzin që u dhejsh topin tani, mundësin që të dalë për para Tirana. Në këtë pjesë të dytë, Fjuart Jonuzi në limitet e zonës, gjithë luaj me Kristale Abazaj në të djaft, ka përbal Loran e mbyllin tre këndshin me njëri tjetrin. Abazaj, krosimi, në shtyllën tjetër, Sali për mrekullin, e pastaj Hoxha, arrin të dalë mënyrë fantastike, qfar mundësie për Tiranën, për t'i dhënë një goditje finale Dinamos, nuk ja dori, por e ka ende topin. Latifi, për Gjoni, blokojt edhe njërë topi, ingeset në këmë për Gjonit dhe ka rivënje fundore për ta parë edhe njerë qëfar shansit artë kishte Tirana. Edmir Sali bëri mrekullin tani, edhe një reaksion i gjatë që nga kombinimi ja Bazaj Jonuzi, krosimi fantastik e kjo goditje me kokë nga Aliri Donatifi që gjetit përgatitur portierin tani, edhe njerë nga ky kënd, krosimi fantastik. Në qëndër ishte goditja, me gjitha të, reagimi ishte i duhuri, pastaj Niqi gjeti Hoxhën. Beirace. Topi shkon tek Denison. Zbret Jonuzi për ndihmuar skuadrën. Në qëndër, Lorenzo Villa mund provojë goditjen e cila vjen shumë larg kuadratit. Nuk ishte pozicioni më i mirë.
Tirana në kampionat që ka tre barazime radhazi. Një me një, me Erzenin, me Laçin dhe Egnatian. Edhe njerë, çfarë mundësie. Hoxha. Pes ndeshje, qash ndeshje pa fitore. 4 barazime, 2 humbje për Bardhë dhe Blut. Në anën tjetër, shkon ai top në duar dhe Salit. Ndeshjet e luajtura në shtëpi ato pak më parë që po thosha në total ka alternuar fitoret në transfer të skuadrës Tiranës, ndërkohë që ka një barazim me Egnatian, një humbje me Vllaznin, një barazim me Laçin, një humbje me Partizanin. Minuta e 65 dhe nis në këtë mënyrë topin Bruno Lulaj, Mici, në kërkim të Liri Donatifit që i hap rrugën mjaft mirë duke lënë vend Markun, pasimin qëndër për Nikçin që kërkon edhe njërë Latifin, Bejra që reakon mirë këtë erë duke rikuperuar topin. Në anën tjetër provon Dinamo me Denison. Vjen edhe Loran për të mbi vendosur për të marrë me vete Rimala Gjiun, i kryon koridorin, Lorenzo Villa e këthen por blokon Lulaj. Nuk e del dot Loran, Rimala Gjiu, mjaft mirë arrit shmang edhe Qefalian, çfarë pasimi tani për Kristar Abazajn që ja ka rënë regi Lushkes, e shbalancuar Dinamo, vetëm me dy lojtarë në mbrojtje, Kristar Abazaj, Lushke është i lirë, Abazaj provon të abyll vetë me të majtën, qëndrore në duar të Salit, por ndoshta goditja vetë nuk ishte zgjidhja e duhur. Me gjitha të, mbyll ky aksion tani është Dinamo që sulmon. Kaçori Lorenzo Villa provon brenda zonës. Nuk ja ka dal dot. Çfarë mundësie sërish për skuadrën e Tiranës që po mbrohet, por me kundërshtim është e rrezikshme për të dhënë një goditje finale kësaj ndeshje, për të dhënë jap sigur drejt fitores. Nuk po gjen dot golin e tretë. Ishin 4 lojtarë. Pak më parë, Kristar Abazaj goditi vetë. Lushkja. Hadžiu. Luan mbrapa me Blulajn. Në qendër topi është Fjuart Jonuzi. Deliu. Lushkja. Deliu, Jonuzi, luajn mirë, sepse Dinamo qëndron në pritje, nuk po bën pressing për t'ja vështisuar pasimet, kështu që Smaçi tani e rikuperoi pastër topin. Në anën tjetër provon të nisë Dinamo me Denison. Bukur, Denison qëndër, çojmë goditjen, Leo Kozi! E katërta herë që ndalë mjaft mirë. Denisonin edhe njerë goditja, ndërkohë që pretenduan për faul, reakon mirë portieri, nga ndeshjet më të mira që ka bërë në këtë sezon. Ka goditje nga këndi. Ky është momenti kur Smaçi e rikuperoi topin. Ndërkohë që brenda zonës provon Dinamo, Qefalia është devijuar, Kozi por shkon në rrjet. Realizon Dinamo 2-1. Klevi Qefalia. Minuta 69 e sfidës. Topi që ka gjetur një devijim e ka shkuar në rrjet për të rjapur ndeshjen, për të bërë akoma më të bukur në fundin e saj. 2-1 rezultati, fokusohet Klevi Qefalia, ai që goditi dhe topi që u devijua. Shpërdoroi dy raste mjaft mira Tirana për të çënuar të tretin. Ta shohim edhe një herë tani përsëritje këtë gol. Mbeti aty topi në dalje të zonës, Qefalia e goditi dhe ka pasur një devijim.
U zgjat Kozi, por nuk ja doli dot që të ndryshonte drejtimin tani. Pason sërish Tirana në ndeshjen e 10 radhazi. Kevi Qefalia. Nëse konsiderohet gol i tij nga ajo goditje. Një të tillë realizoi edhe me Tiranën kundër Skënderbeut. Tani do kemi 20 minuta të zjarta këtu në Air Albania. Jo se nuk ishin, por me golin që gjeti Dinamo do të gjejë edhe besimin tani. Nërsa Tirana do duhet bëj kujdes se ka humbur topin në zonë të rrezikshme sërish. Qefalia provon gjej Denisonin, topi është pak i fort, megjithatë krijon mirë hapësirën. Provon Denison me të djathtën mbi kuadrat tani. E humbet Toruan mes fusha e Tiranës. Dinamo ka marrë kontrollin edhe një tjetër. Kjo e djathtë përfundon mbi katër këndshin e Leon Kozit. Motivon lojtarët stafi Tiranës. Kozi, dobi gjatë, Abazaj me kokë. Nuk ja del do të qoj tek Niqi, ka rivën jasore për Dinamon. Duket me një tjetër marsh edhe Qefalia në këtë pjesë të dytë, po merë më shumë për sipër. Vila në qëndër topi, tek Denison që mund të përvoj sërish, por është largë. Zabërgja brënda zonës, ka përbal për Gjonin, e nëzirë me të majtën topin, e umbet shansin për goditur, rezikon të umbas dhe topin, por jo, vendos të rëshas e të shty tek Hoxha. Marku, krosimi Lulaj nuk merret vesh me Kozin, megjithatë largohet topi nga Deliu. Dinamo që është e rrezikshme tani, ka më shumë karburant në këmbë se sa Tirana që duket se po qëndron statike. Është tash një strategji apo pamundësi, këtë do ta kuptojmë ndoshta edhe në fundin e ndeshjes, kur pyesim edhe trajnerin nëse ka zgjedhur vetë ta mbajë skuadrën në këto pozita në këtë pjesë të dytë, duke ja lënë të gjithë iniciativën skuadrës së Dinamos, ndoshta për ta kapur me kundërshtim, ashtu siç mund ta kapte pak më parë, por nuk bën dot finalizimin e atij aksioni fantastik Bardhëblut. Dinamo sulmon duke qarkulluar topin. Zabërgja mes linjave, Qefalia hap rrugën për Luis Kaçorin, me të majtën e bllokon Lulaj. Largon pastaj edhe Deliu. Kristal Abazaj. Është mundësia kundërshtimi tani. E kërkon topin lirë do Latifi në qendër, niset mirë, provon të futet brenda zonës. Pejra që rikuperon atë top. Smaçi kërkon shpejtësi Dritan Mehmeti dhe i përgjigjet lojtari duke e çuar tek Lorenzo Villa. Hapet loja tek Zabërgja, e lën vend për Gjonin që i ka shkaktuar të faull. Provojnë tani tifozët e Dinamos të karikojnë skuadrën, ndërkohë që trajneri duke se thret në stol Filip Najdovskin. Është pikërisht kështu, ka nevojë për forca të freskëta, sidomos në repartin defensiv, dhe një lojtar që ka eksperiencën e durë. Çojmë krosimin e Markut. Bejraçe nuk e mrin dot topin. Zabërgja provon ta kthejë një herë në zonë, largohet nga Lushka. Qefalia me të majtën, e rrezikshme e majta e Klevi Qefalias, që po provon të udhëheqë ai skuadrën në këtë pjesë të dytë, pasi gaboi në të parën duke shkaktuar edhe 11 metërshin. E majta ishte kërcënuese nga kë këndë, edhe pse larg kuadratit ka shkuar. Edhe në anën tjetër do të ketë zëvendësime tek skuadra e Dinamos. Ndërkohë që Leon Kozi është ndëshkuar me karton të verdhë, ka vënuar më shumë lojën sa duhet. Shumë raste në këtë sfidë nga ana e të dyja skuadrave. Loran e ka prekur topin, ka rivën jasore për Tiranën.
fokusohet portieri Leo Kozi. Nuk mund bënte asgjë te goli, bëri gjithçka mirë në këto minuta deri tani. Smaçi. Vila. I shpëton bulimit parë, Qefalia si përplaset topi, megjithatë arrin ta nxjerrë mjaft mirë tek Albion Marku. Denison niset në anën tjetër. Por është mbyllur edhe Deliu mjaft mirë. Qefalia nuk ja del dot për t'u dhequr topin. E humbet në një zonë ku Tirana mund bëhet e rrezikshme. Regi Lushkja nuk e nis dot Abazajn. Vendos të luajë i tërhequr tani Kristal Abazaj. Deliu. Lulaj. Topi kthyer tek Leon Kozi. Mici. Sërish Kozi. Lulaj. Topi gjatë. Lora në rikuperon me kokë, mjaft mirë. Vila. I shpëton bulimit të Axhiut, pasimin në qendër. Kaçori. Megjithatë, Vila arrin ta marrë sërish topin. Niset Zabërgja. Mes tre lojtarve lufton Lorenzo Vila, por e humbet Qefalia, rikuperon sërish. Zabërgja në qendër. Kaçori e largon për Gjoni. Smaçi. Ka shqetësimin e Lulaj që është ngritur shumë duke u kthyer tani në mbrojtje. Marku krosimi Tokazi. Qefalia! Në rrjet! Klevi Qefalia! 2-2 para Son Dinamo. Ai që do të duhet shkëlqente me fanellën e Tiranës. Realizon me Dinamo tani 2 gola. Duke bërë personazhin kryesor i kësaj ndeshje, duke futur lojë skuadrën e tij. Klevi Qefalia ka shpaguar atë gabim në pjesën e parë duke barazuar rezultatin. U duk që në pjesën e dytë ishte një tjetër lojtar, e kishte lënë hijen e tij në dhomat e shveshjes. Por ky ishte një super gol me i top në qysmë lartësi me të majtën. E qonë në rjetë për të barazuar ndeshjen, për të shpresuar ndoshta në përmbysjen e madhe, ashtu siç i ka ndodhur Dinamos 2 herë ndaj Tiranës. Po provojnë ta bëjnë ata këtë gjë. Largohet Kristal Abazaj nga fusha lojës, një sulmues për Filip Najdovskin. Sepse Bardh dhe Blut po vuajnë në këtë pjesë të dytë. Klevi Qefalia. Qef një vështrim nga kronometri për të parë edhe sa minuta ka, ndoshta ka në mendje diçka të shmendur. Apo për të parë se sa duhet përfundoj kjo ndeshje kështu, por me këtë mënyrë si po luan në këtë pjesë të dytë, sigurisht ka guxim dhe besim për të menduar një përmbysje. Loran, Denison, rivën jasore, i takon Tiranës. Lule ka të binduar. Nici, lufton aty. Provon të zgjedhë Rimala Gjiun, rikuperon sërish Dinamo, Denison. Luan në mi vijën ansore, Lorenzo Vila, edhe i është rritur shumë në këtë pjesë të dytë. Ka faul për Tiranën. Deliu, provon të reagoj Tirana tani, Rimala Gjiu. Lulaj, Najdovski ka kaluar me tre në mbrojtje Tirana, me Najdovski, Lulaj dhe Emicin për të ngritur Rimala Gjiun. Më përpara në të djathtë për të bërë gjithë kraun si për Gjoni në anën tjetër. Fjartë Jonuzi kërkon kombinimin me Nicin për Gjoni, nërkoj që Liri Don Latifi do të spostoj disi për të mbështetur Djar Nicin, edhe pse për momentin është ai pozicioni preferuar i tij në ansore. Lushkja e ul topin, goditja në rrjet, Fjart Jonuzi sërish në avantazh Tirana. Zjat pak festa Dinamos, Bardhe Blut marrin kryesimin me Fjart Jonuzin në minutën e 79. Një aksion fantastik në krahun e majt finalizohet me një goditje të Fjart Jonuzit. Bëhen edhe njerë gjithë bashk, Bardhe Blut
çfarë ndeshje të çmendur. Atëherë kur Dinamo duke se kishte gjithçka nën kontroll, Tirana arrin gjej këtë kombinim fantastik. Çini atë prekje edhe një top që goditet më njëherë nga Fjalë Jonuzi për të befasuar gjithë linjën mbrojtëse dhe portierin Edmir Sali, sepse Tirana nuk vdes kur, edhe atëherë kur duket se është në vështirësi. Fjoart Jonuzi, autori i golit. Loran, Vila, pasimi drejt qëndrës, largohet nga Mici. Albion Marku, Hoxha, kërkon topin e gjatë. Luis Kaçori e shtyn më tej, por ishte një pasim më i mirë për Lorenzo Vile, ndoshta nuk u morën vesh me njëri tjetrin. Patrick Robson do të futet në fushën e lojës. Do të largohet Liridon Latifi. Numri 11 shon në tabelë. Do të formoj dyshen me Nici. Marku tani e shtyn përpara. Edhe 10 minuta lojë nga fundi i kësaj sfide. Fantastike. 3-2 rezultati për Tiranën, ashtu siç ka qenë në dy ndeshjet e mëparshme të këtij kampionati ndaj Dinamos. Beirace. Sërish topi tek Hoxha. Provon ta qarkulloj Dinamo për të zbritur me shumë lojtarë në gjysmë fush. Smaçi. Kaçori e ka humbur, por ka faull. Gati zëvendësimi, shohim edhe një momentin e kësaj ndërhyrje të Najdovskit. Largohet nga fusha e lojës numri 11, Liridon Latifi. Patrick Robson Fush, autori golit të dytë për Tiranën me 11 metër, Liridon Latifi. Ndeshje pozitive për të. Shohim të goditje të Markut. Patrick e largon topin. Pa u menduar për të nisur një kundërshtim, sepse kishte pak forca në atë zonë. Rikuperon Tirana tani, ka mundësinë e këtij kundërshtimi me Patrick Robson, që është i freskët, është të rrequr nga qefalia, që do të ndëshkohet me karton të verdhë edhe mes fushori i Dinamos. Kërkoj të ndalte me çdo kusht Patrikun, sepse ishte i kundërshtuar. E luan Tirana mbrapa me Bruno Lulajn. Rima Alagjiu me njërë topi drejt Nicit, që e ullë me kokë, por jo për shokët e skuadrës, nërkoj që do të kemi zëvëndësim tek Dinamo, do të futet numëri 88, Gassama Karamba. Do të largohet numëri 21, Klevi Qefalia, që rikuperon topin mes fush. Do duhet të zëvëndsoj ndoshta për para se të shënon të golin e dytë. Edhe me këtë top interesant për Lorenzo Vilën. I dha më shumë minuta Dritan Mehmeti, u pa teksa i tha stafit lëreni edhe disa minuta në fush. Pas i mori shumë besim nga i gol. Ndoshta me kartonin e verdh nuk do të rezikoj më. Kthe topi mbrapa tek Gledi Mici. Deliu. Mici. Najdovski. Pasimin qëndër.
Deliu ka shqetësimin e smaçit, vendos luajin mbrapa. Ka faul shkaktuar nga Kaçori. Tani është momenti zëvendësimit. Largohet në anën tjetër Klevi Çefalia. Gassama Karamba. Futet në fush. Do duhet të kaloj në një zonë ku ndodhen edhe tifozët e Tiranës, Klevi Çefalia. Andaj pasportës Edmir Salit. Në muajt e partë të këtij kampionati mbante veshur fanellën e bardhë bluve. Djaloshi i rritur në akademinë e Tiranës. Gjeti do pjetën me Dinamo në këtë ndeshje, por nuk ka mjaftuar për momentin, ndërkohë që ka marrë një goditje Regi Lushkja nga Loran. Fokusohet Dritan Mehmeti, ka ardhur edhe Beiraçe. Ndërkohë që pritet me paqe Çefalia, edhe mendoj duart rokitje, por edhe mendoj një ofendim, por duket një tifoz që i mbyll gojën një tjetëri, moment shumë i bukur edhe ky. Respekt për këtë djalosh që bëri thjesht detyrën e tij. Ndërkohë që do të kemi një rivën jasore. Edhe 5 minuta nga fundi, Tirana 3, Dinamo 2. Beiraçe ndërhyn me kokë, fiton duelin. Kaçori e shtyn në qendër. Denison niset Lorenzo Villa për të shtopi, i hap rrugën. Provon ta çojë në anën tjetër, del topi për Zabërgjan. E kthen mbrapa për Gassamën. Marku gjen edhe njerëz Zabërgjan. Përball për Gjonit, e nxjerr topin me të majtën, krosimi i tij për Lorenzo Villa. Kozi mjaft mirë e kupton dhe ndal atë top. Edhe njerë u bë gati, Lorenzo Villa e fitoi duelin me Rimala Gjion, por jo me Kozin. Ndërkohë që i shtirë në fush është Gledi Mici. Top i larguar nga Kozi, që vjen në tribunën qendrore. Edhe ca momente pikante që vin nga regjia gjatë kësaj sfide. Reagimi trajnerve, por edhe i lojtarve për rastet e humbura dhe festat. Fyartje Nuzi, autori i golit të tretë që i jep fitoren për momentin skuadrës së Tiranës. Edhe pak minuta për të zyrtarizuar këtë fitore. E kthen topin Beiraçe. Në prapavijën e Tiranës, shkon tek Leon Kozi. Janë minutat e fundit, Tirana do të bëj gjithçka për të fituar sa më shumë tjetë e mundur. Patrik me kokë, nuk ja del do të rikuperon topin Marku. Loran. Denison. I kërkon në Mehmeti që të sulmoj i hapsirën Loran. Smaçi. Pasimi tek Gassama, nuk e ka marra i Patrik, rikuperon mjaft mirë tani, provon të niset Djarnik që në anën tjetër e ka gjetur, por jo është Beiraçe që ndërhyn saksisht. Marku e ka topin tani, pasimi tek Karamba, topi gjati ti, ndërhyn me kokë Mici. Regi Lushkja, dhe Liu. Ka shkaktuar faull Gassama Karamba, ndërkohë që
është minuta e fundit e kohës regull tu në Air Albania Tirana 3 Dinamo 2. Ndeshje fantastike me rastet shumë të nga të dyja skuadrave e denjë për një derbi të krye qytetit. Najdovski, Lulaj, topi gjatë i ti është pa adres të erdorzohet tek Beirace Hoxha. Vjen Kaçori për të marrë topin, por zgjedh luaj me Lorën. Smaçi. Në të djathtë ka hapësirë, tek ai shkon topi Albion Marku. Do të kemi 5 minuta shtesë, vjen krosimi në anën tjetër, e largon Rimal Axhiu, por Luis Kaçori lufton aty, por e dorëzon tek Rimal Axhiu. Sërish një mundësi kundërshtimi për Bardhën Blut. Provon të futet nga qendra, ka ende energji në këmbë Rimal Axhiu. Nuk ka faull, rikupero topi. Beirace zgjedh luaj me Markun. Zabërgja luan mbrapa topin me Hoxhën. Denison zbret ai për ta marrë, për të nisur ndoshta një top gjatë drejt zonës. Sjet luaj me Vilën që ka hedhur një vështrim kundërshtarit se ku e ka. Ka shkaktuar faul tani ai, topi takon Tiranës. Dhe ka karton të verdh për Lorenzo Vilën. Edhe një momenti ndoshta zjati këmbët të kundështari. Regi Lushkja është i shtrirë në fush, por është ngritur tani ka edhe 4 minuta nga fundi kësaj sfide. Do të largohet nga fusha numri 10 Regi Lushkja. Do të aktivizohet Jaku. ...17 vjeçari që ishte pjesë e Dinamos, por u transferua tek Tirana. Shihet si një nga talentet. Ka bërë rrugën e kundërt të Qefalias Jaku. Kërkon që të luhet shpejt Mehmeti. Kozi. Topi në zonën e Nikçit. Ka faul shkaktuar nga Loran. Edhe një momenti. Minuta e 93. Luhet tani. E luan shkurtër Tirana topin. Nuk ka dëshirë për sulmuar. Ka thjesht dëshirë për të administruar këtë rezultat. Kozi nuk mendohet dy herë. Nis topin e gjatë. Kërkim të Nikçit që e mbron mirë tani. Në duelin me Loran. Vjen Gassama Karamba. Faulli është për Dinamon. E ka topin Beirace. Por janë dy topa në fush. Kështu që Denison e largon njërin prej tyre. Gassama. Rikuperon Patrik. Mjaft mirë topin. Mundësia e kundërshturmit është për Tiranë tani. Niset Jaku. Është i shpejt. Patrik e ka parë avancimin e ti. Por Gassama Karamba rikuperon atë top të humbur për Gjoni. Minuta 94, Fjuart Jonuzi e ka topin këmbë dhe nuk ka asnjë dëshirë që ta largojë nga këmbët e tij. Zgjedh luaj me Jakun. Deliu. Për Gjoni, fton edhe një herë tjetër Deliun që ka shqetësimin e Zabërgjas, rikupero topin nga Marku që e ka mbajtur edhe brenda vijave, provon të nisë përpara. Najdovski e ka ulur mirë. Provon Dinamo tani që të dalë për të shqetsuar qarkullimin e topit Bardhë Bluve, Rimal Axhiu. Patrik Robson e lë topin për Nikçin, që nuk e kupton. Loran, Denison, përball Bruno Lulajt.
e dorson topin tek Loran, ka shkaktuar faul Bruno Lula ndaj Denison. Fillon minuta e fundit e kësaj sfide. Do të sulmoj me të gjithë lojtarët. Dinamo, Denison, topi qatë në daljet zonës. Najdovski e ka larguar, Marku provon të liroj të djathë, por nuk ja del dot, niste Tirana me Rimal Haxhiun. Edhe një tjetër është Jaku që sulmon hapësirën. Haxhiu nuk e pason dot, Loran pre deri në fund, rikuperon topin. Sekondat e fundit. Mjaft mirë ky korridor për Denison që vrapon, por nuk e merr dot topin. Rivënia sore për Tiranën. Nuk ja doli dot Denison që vendosi t'i shpenzonte të gjitha energjitë që kishte në këmbë për ato top, do të ishte i rrezikshëm. Nuk ja doli dot, kështu që sekondat po kalojnë favor të Bardhë Bluve. Do duhet të rifilloj loja me Bruno Lulajn. Që e topin për Patrik. Rivën jasore, i takon Dinamos tani, ndoshta ka kohë edhe për një aksion, sepse u nda loja edhe në shtes. Lora në fem brapa, vërshëllin të gjithë tifozët Bardhë Blu, por duhet vërshëllin Gjorgji për të mbyllur të ndeshje. Topi gjatë, Leon Kozi e ka nduar. Dhe ka faul për të, ndoshta këtu, mund të ketë përfunduar kjo ndeshje, është thjesht momenti i sinjalizimit të Enea Gjorgjit. Minuta 96 luhet në Air Albania. Pret thjesht që topit vjet loj. E shërmon Kozi, e mbyllet këtu, fiton Tirana, 3-2 ndaj Dinamos, ashtu si në dy fazat e më pashme të këti sezoni, me të njëjtin rezultat, por këtë herë ndryshe, sepse arriti të gjente dy gola në pjesën e parë, pasi Dinamo e barazoi rezultatin në 2-2, shënuan golin e tretë me Fjoart Jonuzin, ndërkohë që më parë arritën të realizonin